ram dakord verbalisht, zbardhet rëfimi në spak i Bektashit që tronditi Berishën dhe dhëndrin e ti, Maltezi dhe Begeja pronarët në hije të Home Plan. Jamar Bër Maltezi, dhëndrish kryeministri Sali Berisha dhe Gjimi Begeja rezultojnë pronar në hije me 60% të aksioneve në kompaninë e ndërtimit Home Plan që ngriti 17 kulla banimi tek fusha ish kompleksit Partizani. Në materialin e siguruar nga media, del qartë se dy personat kanë një lidhje verbale me biznesmenin Fatmir Bektashi, i cili ka kryer blerjet nga Home Plan me llogaritje të dividendit. Eurot merreshin kesh dhe në rrugë bankare. Një fakt të tillë ka pranuar i hetuar i Fatmir Bektashi, i cili gjatë marrjes në pyetje në prokurori ka treguar se unë i qëndroj deklaratave të mia se shoqëria Home Plan u krijua që në fillim me fjalët verbale me shtetasit Jamar Bër Maltezi dhe Gjimi Begeja, ku këta persona bëjnë investitorët në ndikim tek pronarët e tjerë që lidhin kontratat e investimit, por vetëm vitin 2014 me sa shoh dokumenti është i formalizuar juridikisht. Në dëshmin që ai ka dhënë në SPAK, tregohet se sipas të dhënat, të gjitha dokumentat u bën nga Andja Pustina e besuara e Jamar Bër Maltezit, të gjitha që lidhen me aktivitetet në shoqërinë Home Plan, si nga ana financiare juridike i kanë shtetasit dhe shtetaset Andja Pustina, Laura Pustina dhe vetëm unë i sigurt. Dua të sqaroj, shoqëria Home Plan nuk ka patur asnjëherë ark çdo gjë, çdo veprim financiar dhe sipas llogarisë bankare. Edhe jashtë është evidente në të njëjtën mënyrë. Edhe në lidhje me vendimarrjen e shoqërisë Home Plan, nuk kam rol, pra që shpreh mendimin për vendimet e shoqërisë. Unë nuk kam marrë pjesë në procesin e vendimarrjes, por vetëm i deklaroj ato që përpilojnë Andja Pustina. Për nënshkrimin e çdo akti që lidhet me shoqërinë Home Plan, unë shkoj tek zyra Andja Pustinës që ndodhet përballë librit universitar. Mua më telefonoi Andja për të vajtur dhe për të deklaruar, ka thënë Fatmir Bektashi. Mëtej, gjatë dëshmisë ti, a i rëfeu se kur u arrit privatizimi dhe u kthyen tokat, ishte krijuar shoqëria Home Plan si shoqëri investitore me qëllim që të ndahej investori nga ndërtuesi, ku ndërtues do të ishte shoqëria Kontakt. Unë kam qenë në pakicë pasi unë kam pasur vetëm 40% të kuotave, kurse Jamar Bër Maltezin dhe Gjim Begen kanë një pjesë tjetër prej 60% të kuotave. Jamar Bër Maltezi dhe Gjimi Begeja morën përsipër që të lidhin pronarët e tokës për të nënshkruar pronarët e kompanive për të krijuar. Jamar Bër Maltezi dhe Gjimi Begeja nuk kanë futur lek në shoqërinë Home Plan, por kontributi tyre vetëm ishte bindja e bashk pronarëve të tjerë për të. Por kontributi tyre vetëm ishte bindja e bashkpunëtorëve të tjerë për të bërë fshehtë për të gjetur në zbulimin e ndërtimit. Jamar Bër dhe Gjimi pranuan që të shisnin me çmim të ulët objektet që ndërtonim.